10 ditë para hyrjes në fuqi blok tarifat e reja të energjisë elektrike për anvisrit, ato ende nuk janë konkretizuar për qytetarët. Kryetari i Komisionit Rregullator të Energjetikës, Marko Bislimovski, thonë se janë nga fundi analizat e tyre, dhe se sa do të jenë rritjet e blok tarifave do të tregojnë javën që vjen. Në bazë të analizave të tyre, shtoja i mëtej, dallim më të madh të çmimeve do të kenë bloku 2 dhe 3. Po i bëjmë analizat, jemi në përfundim. Ajo që mund të themi siguri, sepse kemi pasur një proces inkluziv, në të cilën dha mundësi që të paraqiten të gjitha palët interesuara. Jem paraqitur një numër i madh ekspertësh, profesor. Me siguri tani mund të them që bloqët tarifore do të zmadhohen. Konkretisht për sa, do t'ju informojmë gjatë javës së ardhshme. Bislimovski bëri me dje se bloqet tarifore do të vlejnë vetëm për anvisrit dhe jo kompanit. Po ashtu kryetari i KRRE-s njoftoi se është marrë licenca njësisë BEG prodhimi, ndërsa do të merren edhe licencat për njësit BEG distribuim dhe BEG furnizim. Znajte dhe ke imaf me odreden period. Si që dini, kemi një kohë që i kemi mos pajtime tona, me marrën hua nga qeveria rreth 6 milion euro, furnizimi me energji termike në qytetin e Shkupit plotësisht u stabilizua, BEG prodhimi edhe më tepër licencën e saj vlerëson se nuk do të mund të kryen këtë veprimtari me cilësinë e duhur dhe për këtë, Komisioni Rregullator i Energjetikës ka vendosur për t'ia marrë licencën kompanisë BEG. Në mënyrë shtesë, të premten, morëm dy kërkesa të këtilla edhe për BEG distribuim dhe BEG furnizim. Ashtu si që fillimisht të bën me dije, në blokun e parë do të përfshihen shfrytëzuesi që hargjojnë deri në 210 kW në orë energji elektrike, në blokun e dytë ato që hargjojnë deri në 420 kW në orë, në të tretin deri në 630 dhe në blokun e katërt ato që hargjojnë mbi 630 kW energji elektrike.